Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbuloj të erëzda që lufton sëmundjet mendore dhe përmirëson kujtesën bas të 50-ave. Një grup ekspertësh kanë zbuluar se nuatja rozmarinës mund të rrisë kujtesën me 75%. Gjithet e kësaj bime janë përdorë në mjekësinë tradicionale për shekuj me radhë. Provoni të përmirësoni edhe përfitimet e saj për forcimin e kujtesës dhe në rritjen e imunitetit. Provat për përdorimin e saj në forcimin e kujtesës dajtojnë që në qytetërimet e lashta, por në vitin 2003, një grup ekspertësh nga universitetet amerikane treguan se nuatja rozmarinës lidhet me rritjen e performancës së trurit dhe kujtesën afatgjatë. Shumë dekada më vonë janë gjetur dhe shpjeguar pse ndodh kjo. Kjo studim vëzhgoi njerëzit teksa kryenin ushtrime të ndryshme, sidomos të përqendrimit, ushtrime matematikore dhe ruajtjes së kujtesës afatgjatë. Gjithashtu u pa se të personat që kishte praninë e rozmarinës në ambjentet ku ata jetonin, banonin ose punonin, u pa një rritje e përqendrimit të detyrave të trurit, me të paktën 75%. Sipas ekspertëve, për të zhvilluar kujtesën tuaj, mund të mbani në ambjentet tuaja dhe rozmarinë. Sidomos në ambjentet ku rini, studioni ose punoni, pasi aroma e rozmarinës mund të rrisë performancën e trurit. Në qoftë se kjo është e pamundur, përzieni një lukë me vaj are kokosi me pak lëng të rozmarinës ose vaj të saj dhe do të lyejni gjithashtu kyçet e dorës dhe qafën. Në këtë mënyrë, prania e rozmarinës në ambjentet ku jetoni dhe banoni mund të ofrojë një përqendrim të lartë të kujtesës. Vlerat dhe përfitimet që marrim nga rozmarina janë të shumta, duke nisur nga pamja jashtme deri në organizëm. Kjo bimë aromatike që bën pjesë në familjen e mentes, rritet me shumicë edhe në vendin tonë dhe shpesh përdoret si një shije e shtuar në gatime. Zakonisht është e njohur për vetit e saj qetësuese ndaj dhimbjeve të trupit ose përmirësimit të memorjes. Në këtë spektër, si vlera dhe përdorimet e saj janë të shumta. Si që thamë që nga gatimi deri te vajrat esencial, përfitimet prej saj janë të larmishme. Në këtë video do të tregojmë disa vlera të tjera të kësaj bime që mund të përdoren për një sër përfitimesh për organizmin e njerëzit. Ajo ka një ndikim të madh edhe në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë, duke thithur oksigjen dhe duke nxjerr jashtë dioksid karboni. Janë organe kryesore që çojnë oksigjenin në gjakë dhe janë ndër më të rëndësishmet të organizmit. Nëse përjetoni probleme me mushkërit, do të thotë më pak oksigjen për trupin, duke shkaktuar një mori probleme të tjera shëndetësore, madhje edhe rrezik për jetën tuaj. Sipas mjekëve, krahë trajtimeve në spitale, ekzistojnë edhe disa mënyra të stimulimit të funksionit të oksigjenit në trupin e njeriu. Një ndër to është edhe bima e mrekullueshme e rozmarinës, e cila është një burim i mirë i vitaminave dhe mineraleve që trupi ka nevojë për të funksionuar në mënyrë të përkryer. Ajo përmban vitaminën A dhe vitaminin C, përfshirë këtu edhe minerale siç janë magnezi, kaliumi, madje edhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imun, duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi dhe duke lehtësuar një herë mirë organizmin tuaj. Jo vetëm personat me probleme të mushkërive, rozmarina mund t'jetë shpëtim edhe për të nxjerrë nga organizmi plurin dhe ndotjet. Kështu nëse doni të përmirësoni frymëmarrjen dhe shëndetin e mushkërive tuaja, mjafton të shtoni konsumimin e kësaj bime aromatike në dietën tuaj ushqimore. Nëse doni të përmirësoni frymëmarrjen, shtojeni këtë bimë në receta të ndryshme. Mund ta pini si çaj, të bëni masazh në krahror me vajra esenciale rozmarine ose ta konsumoni atë sa më shpesh me ushqime të ndryshme. Rozmarina mund t'ju vijë në ndihmë edhe për shëndetin e syve. Për personat që përjetojnë humbje të shikimit ose siç quhet degenerim makular i syrit, rozmarina mund të jetë një ndihmë vërtet e madhe në këto raste për rritjen e aftësive të shikimit tuaj. Kjo sëmundje prek zakonisht moshat mbi të 50-at dhe do bëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje, rekomandohet konsumimi sa më i shpejtë i kësaj bime të veçantë, duke qenë e pasur me antioksidant. Rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve dhe degenerimit të syrit. Rozmarinën mund ta përdorni për një tretje më të mirë. Duke qenë e pasur me antioksidant dhe vitamina, kjo bime do të ndikojë edhe në tretjen e mirë të ushqimeve.
Kujdesuni të shtoni disa fije rozmarine në secilë nga ushqimet tuaja për të përfituar shumë shije dhe shëndet njëkohësisht. Rozmarina ka aftësi mbreslënëse për një kujtesë më të mirë. Ndihma e kësaj bime jepet në memorje dhe për qëndrimin e trurit, pasi është ndihmë e paçmueshme. Janë përdorur që në ashtësi si një kur naturale për shëndetin e mirë të mendjes dhe sot shumë studime vërtetojnë në këtë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorjen deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Mund të përdoret kundër depresionit. Rozmarina ndihmon edhe në sëmundjet neurologjike, siç janë depresion, ankth dhe skleroze shumëfishtë. Mjafton ta konsumoni rregullisht, ta përdorni në çaj ose të bëni masazhe rreth kokës me këtë vaj esencial. Rozmarina largon ujin e tepërt nga trupi. Kjo bimë mund të jetë një shpëtim për personat që kanë tendencën të mbledhin ujin e tepërt brenda trupit. Ndjesia e fryrjes dhe rëndesës ju largon lehtësisht rozmarinën pasi do të nxjerrë të gjitha toksinat nga trupi juaj. Sigurohuni ta konsumoni sa më shumë çajin e rozmarinës gjatë përditshmërisë së suaj. Në çdo rast ju kujtojmë se ky mund të jetë një lehtësim i menjëhershëm i organizmit tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Rozmarina ka një shije dhe aromë të pashoqë. Emri i saj vjen nga latinishtja që përkthehet si vesa e deti. Qytetrimet e lashta e konsideronin rozmarinën një barishte të shenjtë. Ajo përdoret për të përmirësuar kujtesën, është e pasur me ushqyes të dobishëm për organizmi. Konsumimi rozmarinës do të përmirësoj qarkullimin e gjakut në tru dhe ndihmon në rritjen e kujtesës. Vaj esencial i rozmarinës është përdorur për shekuj me radhë edhe për të lehtësuar dhimbjet e kokës, dhimbjet muskulare, reumatizmale dhe artritin. Rozmarina ka aftësi parandaluese të rënjes së flokut edhe kundër thinjave. Vaj rozmarinës dhe çaji i saj janë përdorur gjërësisht për stimulimin e ushqyerjes dhe rritjes së flokut për rritjen më të mirë. Por si të përgatisni çajin e rozmarinës? Përbërësit që duhen në këtë rast janë: një filxhan qumësht, një deg rozmarinë thatë, një lugë çaji mjalt. Ndajini degën e rozmarinës dhe copëzat i hidhni në një tenxhere me qumësht dhe i lini të zgjidhni së bashku. I qeni nga zjarri dhe e lini të qëndrojë së bashku për 5 minuta, gjatë të cilave duhet ta përzieni lëngun vazhdimisht. Shtypni copat e rozmarinës me lugë që të lehtësoni aromën më të fortë dhe të çlironi vajrat esenciale. Shtoni mjalt dhe çaji është gati për përdorim. Me këto benefite rozmarina do të ketë një aftësi shumë të madhe në rritjen e përqendrimit. Rozmarina si bimë është një nga më të mirat me veti të mëdha shëndetësore. Përdore në mjekësi tradicionale për shekuj me radhë dhe ka një kohë të gjatë që njëhet si një barishte që përmirëson kujdesën, madje fëmijëve në qytetrimet e lashta u përdore rozmarina për të pasur një mbrojtje më të mirë të kujtesës së tyre. Studimet kanë gjetur se rozmarina përmban acid karbonik që neutralizon radikalet e lira në tru dhe acide natyrore që ndihmojnë në mbrojtjen e qelizave nga radikalet e lira. Kapaciteti i rozmarinës parandalon ndarjen e një kimikate që stimulon qelizat në tru përgjegjëse për kujtesën dhe gjykime më të shëndosha. Në një serë testesh, vaji eterik i rozmarinës ka treguar rezultate fantastike edhe në rritjen e aftësisë së kujtesës suaj. Rozmarina është një bimë e njohur që ka ndihmuar në shërimin e mjaft sëmundjeve. Kjo bimë ndihmon duke edhe trajtuar diabetin ku është i shoqëruar me depresion. Po ashtu, efektet shëruese të rozmarinës ndjen edhe te personat që vuajnë nga tensioni i lartë, mjaft e përhapur kjo bimë është edhe për forcimin e kujtesës, pastrimin e rrugëve të frymëmarrjes, eliminimin e sëmundjeve reumatizmale, mjekimin e infeksioneve të organeve të ndryshme dhe pushimin e dhimbjeve të stomakut. Ndërkaq, larja e trupit me ujë të rozmarinës do të thotë tepër shkëlqim për lëkurën, si edhe eliminimi pa pastërtive. Të lash trupin me lëngun e rozmarinës i jep lëkurës shkëlqim dhe mbronat nga sëmundjet. Në fakt, gjatë stinës së verës kjo procedurë shihet shumë e rëndësishme, pasi duke u frekuentuar më së shumti detin dhe pishinën, lëkura priret ndaj infeksioneve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.